Kryeministri Kosovar në një intervistë për Zërin e Amerikës ka bërë të qartë se Beogradi nuk mund të zhvillojë zgjedhjen në Kosovë. Ai tha se serbët të Kosovës kanë të drejtë të japin votën e tyre për zgjedhjet e 16 marsit që do të mbahen në Serbi, por Beogradi nuk mund të organizojë këtë proces por një institucion ndërkombëtar siç është OSBE. Edhe në të kaluar, në tash Beogradi nuk do të mund të organizojë zgjedhje në Kosovë, por qytetarët e Kosovës e kanë në të drejtën e tyre të dyshtetësisë dhe mund të marrin pjesë, mund të votojnë, mund të marrin pjesë në ndonjë proces elektoral, kështu që zgjedhjet mund të organizojnë ndonjë mekanizëm ndërkombëtar ose BE-ja në bashkëpunim të ngushtë me institucionet e Kosovës. Pra do të respektohet kushtetuta dhe ligjet e Kosovës e drejta e dyshtetësisë, por jo organizimi i zgjedhjeve nga Beogradi në Kosovë. Ndërsa referuar protestave 10 ditore në Prishtinë që tronditën sistemin universitar dhe u pasuan me një val dorëheqjesh, Hashim tha që ka deklaruar se është i nevojshëm verifikimi i të gjithë titujve akademik që janë lëshuar që nga viti 1990 dhe se së shpejti pritet të ketë zgjedhje të lira të brendshme në universitet. E mira do të ishte që të verifikohen të gjithë titujt akademik, duke filluar nga viti 1990 deri me tani, veçantite njerëzve që me të vërtet janë marrë me politik, merren me politik dhe vazhdimisht bëjnë trysni në Universitetin e Prishtinës.